الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خيره خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا من أصلح الصالحين أصلحنا ويا من تاب على المعذبين تب علينا توبة ترضيك عنا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين صدق الله العظيم. Fillimisht të nderuar të pranishëm, ju përshëndes me përshëndetjen islam, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, që në gjuhën shqipe do të thotë paqja dhe mëshira Allahu xhaleshanu, bereqeti i tij dhe suksesi i tij qoftë mbi ju, mbi ne dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Padyshim të gjitha falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut subhanahu wa taala, i cili vetëm ai meriton të adhurohet dhe të falenderohet dhe vetëm prej atij ndihmë të kërkohet. Ndërsa salatet dhe selamet janë për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, për familjen e atij të pastër, për shokët e atij të cilët e ndoqën atë, ato u ndajtën në dy pjesë, shokë të cilët ishin bashkë me pejgamberin në luftë dhe shokë të cilët ishin bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në marrjen e ditorisë. Fillimisht të nderuar të pranishëm, unë ju falenderoj juve për prezencën që e keni këtune dhe në të njëjtën kohë udhëheqësinë e forumit të ri me musliman e falenderoj për ftesën që më kanë bërë dhe ato duat të cilët i bëni ne ju për mua, gjithashtu i kthem pas drejt atij dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që të gjitha të mirët Allahu xhaleshani dhënë të atij dhe të gjitha ata të cilët janë në këtë vend apo në këtë organizim të ri me musliman. Tema e sotshme padyshim është një temë që besimtarët musliman duhet të kenë dituri edhe për namazin në shumë e vërtetë. Duhet të kesh dituri se si duhet falesh, si duhet marrësh abdes, padyshim. Por janë edhe disa çështje shumë të rëndësishme në fenë e Zotit fuqiplot, e ato janë çështje të besimit, që besimtari musliman me to bëhet besimtar. Pa to, nëse i tejkalon apo e braktis ndonjërin prej atyre, mazallah ai bëhet prej atyre të cilët ka thënë ndonjë liç shumë të madh, edhe do të marrë ndonjë epitet shumë më të rëndë nga vetë Allahu, dhe siç thot Allahu në Kur'an famëlar, do ta mallkojnë Allahu, do ta mallkojnë melekët e tij, pejgamberit edhe njerëzit në përgjithësi. Prandaj, ne sonde do të diskutojmë mbi një cilësi shumë të madhe të cilën Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë pikë së pari vetvetes së vete. Allahu xhaleshanu është besnik dhe besnik premtimet të cilët ai i bën, ai do t'i mbane. Në Kur'an jep shumë premtime dhe të gjitha ato premtimet një nga një Allahu subhanahu wa taala do t'i mbane dhe do t'i çone deri në fund, deri në ditën e gjykimit. Po ashtu këtë besnikëri ja tejkaloi, ja dha edhe Xhibrilit elemin. Prandaj, ajeti i lartësituar gjendet në surën Al-Bekare, Allahu subhanahu wa taala na përshkruan se nëse një njeri është kundër që këtij Xhibrili, meleki i Allahu subhanahu wa taala, atëherë do të shohim përfundimin e tij se si e ka në përgjithësi me atë të cilën Allahu xhaleshanu e përmend. Prandaj, të gjithë ulemat islam
janë të mendimit, ato që mirën me tefsir, janë të mendimit se ky ajet kuranor ka zbritur direkt për jehudët e Medines që jetonin së bashku me Muhamedin a.s. Dhe këtu janë unanim të gjithë se ky ajet ka zbrit mu për ata. Ndërsa për shkakun e zbritjes së këtij ajeti, disa dietar marrin një çështje tjetër, disa dietar marrin një çështje tjetër, por dituria i takon Allahu subhanahu wa taala dhe ai e din më së miri pse ka zbritur këtë ajet. Dhe thuhet kështu në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallamit erdhi një grup jehudësh të cilët prezantuan përpara Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit, të nderuarit e mi. Në qoftë se ne bëjmë analizë kohën e kaluar, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallamit dhe kohën e tashme, do të shohim se edhe muslimat, njashtu edhe krishterët dhe fetë tjera, janë të dobët në diturit për fetë e tyre. Kurse koha e kalume ishte kohë në të cilën të gjithë fetë hyjnore, pjesëtarët e atyre feve kishin njohuri shumë të mëdha për fenë e vetë. Jehudi i atërshëm në kohën e pejgamberit Teuratin e ka ditë në gishta. Krishteri Injilin e ka ditë në gishta. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa dyshim duheshte të jetë i përgatitur shumë me argumente, sepse ishte një kohë, një vend, edhe popull të cilët nuk merreshin me thashë theme dhe me ndonjë dituri tjetër përpos se me dituri fetare të atyre. Dhe dialogun të cilën bëhet atëherë dhe bëhet sot ka shumë ndryshim. Të gjitha bëhen me argumente, në kohën e pejgamberit janë bërë me argumente të prera, dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam është dashur të ketë aq tepër dituri që Xhibrilit ja shpallë, sepse kanë ardhur pyetje një pas njëshme, të gjitha kanë pas të bëjnë me aspektin e argumentimit. Pra dialogu në atë kohë dhe kohën e sotshme ka dallim shumë të madh. Sot, për shembull, dhe qofse ne e pyesim një besimtar musliman, do të shohim se vetëm një pyetje thjesht i bëjmë. Çfarë posti dhe çfarë detyre Allahu i ka dhënë që këtij melekut të madh Xhibrilit? Hala ka njerëz të cilët thonë Xhibrili merr shpirtin. Pse? Sepse nuk e dinë në thelb. T'ja ndrysh kuptimin dhe detyrën të cilën ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala një melekut të ndershëm të madh që është Xhibrili alayhis salam, me të vërtet kërkon nënçmim, me të vërtet kërkon mallkim, me të vërtet kërkon që prej sot në qoftë dëgjon e ke pas në kokën tënde se Xhibrili alayhis salam ka marrë shpirtin, duhet ta dish se Xhibrili ka pas një post tjetër, ai është marrë vetëm me çështjet e shpalljes, dhe shpallja një ka drejtuar tokës dhe banorëve të tokës. E këto jehudët, një grup jehudësh, shkon tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pyetën disa pyetje të cilët kanë të bëjnë me vetë Beni Israilit. Beni Israili ka qenë Jakubi alayhis salam dhe pasardhësit e atij. E pyetën disa pyetje se çfarë ushqimi ai ka ndaluar vetvetes. Ju tregoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kanë bërë haram disa ushqime. Ka në surën An'am disa ajete kuranore ku shpjegon Allahu xhaleshanu se ata kanë bën ndarje. Ky lloj ushqimi është për meshkujt jehud, ky lloj ushqimi tjetër nuk është për meshkujt. Ky është për gratë, kjo është për fëmijët dhe kështu me radhë. Do të thonë ato vetë kanë hi atje ku Allahu xhaleshanu ka lejuar ushqimin e lejueshëm dhe e ka ndaluar atë që është haram me argumente, ato i kanë ndaluar dhe disa ushqime të cilët Allahu xhaleshanu i ka bërë të lejueshëm, por ato i kanë bërë për vete i kanë ndaluar dhe i kanë bërë haram. Dhe mes tjera shepitën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me të vërtet shumë pyetje tjera dhe erdhi pyetja e fundit. Dhe i thonë: mirë, cili të shoqëron ty prej melekëve? Pra, cëllën e kije ati cili të vjen më shpesh prej melekëve që prezanton tek ti? Muhamedi alayhis salam i tha, pa dyshim ai është meleku Xhibril. Ato e kanë ditë se meleku Xhibril është, sepse në Teurat shkruan për Xhibrilin se ai është marrë vetëm saktësisht vetëm me këtë detyrë. Mirë po, kanë dashur të bëjnë disa paragjykime
që ndoshta mund t'ja ndrojnë mendën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shif sa bukur me argumente të qarta i thonë kështu. Në qoftë se është ky Xhibrili i cili të vjen ti të ndihmone në kohën e luftës, thot po. Është ky Xhibril i cili vjen të t'jape lajmërime, shpallje nga Zoti yt, kur ne të pyesim ti ki të lajmëron nga Zoti yt se çfarë duhet të na japësh përgjigje, po. Thonë të pranishmit, çaj grup jehudësh i thonë, në qoftë se është që ki që vjen të ndihmon e ti, ki është armiku jonë. Dhe në qoftë se e ndron ti kitë, nuk e kije këtë shoqërues për ta marrish Mikailin si shoqërues të parë, e jo Xhibrilin a.s. Atëherë ne të gjithë, jo vetëm ki grup që e prezenton këtu, po të gjithë fiset tona cilët i kemi pas nesh, ne të gjithë do të ndjekim ti në fenë tënde dhe në besimin tënd. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ra në çudi, të vinë një grup i madh i njerëzve, t'i afrohen fesë Allahut vetëm për të ndryshuar shoqërimin, ta marrë Mikailin dhe ta braktisë Xhibrilin alayhis salam. Ai lejo është pejgamberi sallallahu alaihi wasallamit ta bënë këtë, padyshim se jo. I shkoj mendja se numri madh duhet të vinë të prezentohen në fenë islame, por ligji i Zotit thotë se Xhibrili elemin është ai më i madhi i ndeshmi, të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka përzgjedh, dhe ne do ta shohim me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do ta shohim vërtet fuqinë të cilën e ka dhe besnikrinë të cilën e ka ky melek Xhibril alayhi salatu wasalam. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam padyshim nuk e pranoi kërkesën e atyre që për shoqërim të marrë Mikailin dhe të praktisë Xhibrilin. Dhe nuk mundeshte sepse aty do ndodhte diçka tjetër. Andaj Allahu subhanahu wa taala shpallën këtë ajetin kuranor surën Bekare dhe thot: "Kul men kana aduwwan li Xhibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin." Kush është armik i Xhibrilit? Pastër, me emër. Kush është armik i Xhibrilit? Armik i Xhibrilit mund të jenë të gjithë ata që e armiqsojnë Xhibrilin, por mund të jenë edhe vetë besimtarët armik të Xhibrilit. Padituria e jonë dhe Xhibrilit se çfarë fuqie ka ai dhe çfarë leje ka prej Allahut që ai të bënë dhe mosnjohja e këtij meleku të madh ne mund të him si njerëz të dyshim se nuk e njohim atë të cilën është shumë e shenjtë. Dhe Kur'anin të cilën ne kemi përpara, bazamentin pra Kur'anin, ajo ka ardhur nëpërmjet këtij meleku të madh. Andaj besimtari musliman e ka për detyrë. Me të vërtetë është mirë të mësojsh për zanatin tënd. Me të vërtetë është mirë të mësojsh të gjitha sendet, por për çështjet e besimit, me vërtet duhet t'i kushtojsh një ditë në javë, t'i kushtojsh ose të lexojsh ose të marrësh pjesë diku ku shpjegohen çështjet e imanit, besimit, sepse me të vërtet është e sqaruar se në qoftë se njeriu nuk i mëson këto dhe nuk do t'i dite, dhe atëherë ai nuk është në atë gradë të cilën e lypën Allahu subhanahu wa taala prej tij. Prandaj, tha Allahu subhanahu wa taala, kush është armik i Xhibrilit, e ai me lejen e Allahut e shpalli librin tek zemra jote o pejgamber. Me lejen e Allahut, jo me dëshirën e vete. Këtu nuk është gjithçka Xhibrili. Ne mund të folim për fuqinë e atij, por ka një fuqi absolute mbi Xhibrilin. Me lejen e Allahut e shpalli këtë ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë shpalli? Shpalli Kur'anin që ai argumenton librat e mëparshëm, Teuratin dhe Injilin. Dhe është hudan wa bushra lil mu'minin, dhe është udhërfies dhe përgëzues për besimtarët. Të nderuarit e mi, hudan, kur thuhet hudan, është udhërfies. Të gjithë ulemat islam janë të pajtimit dhe të mendimit se udhërfies më të mirë se Kur'ani njerëzimi nuk mundet të ketë. Ai i cili tregon rrugën më të mirë për sukses kësaj bote dhe botës tjetër, nuk mundet të ketë një udhërfies tjetër përpos Kur'anit. Dhe kur thuhet hudan,
wa bushra lil mu'minin, për gëzues, për besimtarën për gjithësi, e shohim ne se Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famëlar, ato të cilët e lexojnë Kur'anin famëlar, do ta shohim në brendi se me të vërtetë Allahu përgëzon në Kur'an. Ashtë përgëzimet mëdhaja bën, që njerëzit me të vërtetë duke lexuar Kur'anin nuk mund t'i përjetojnë ato përgëzime. Realisht ato përgëzohen ditën e gjykimit, të gjitha përgëzimet, sepse Allahu në Kur'anin famëlar ka thonë, ata të cilët bëjnë vepra të mira, ata të cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do t'i çojmë në xhenete. Xhenet ndinjon nuk ka, pra realisht ai duhet në botën tjetër dhe atëherë realisht njerëzit do t'i përjetojnë përgëzimet e Allahut subhanahu wa taala, të cilët ai i jep lidhje me përgëzimet në Kur'anin famëlar. Prandaj, ky melek Gjibril, cilësia e parë e tij, të cilën e përmendin me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallamit, pra ka ardhur në Sahih, hadith i vërtet, thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa taala këtë melek e ka zgjedh që është i pari që njohtohet apo informohet me atë çka Allahu do të shpallet banorëve të tokës. I pari, as kush tjetër. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo. I pari është Gjibrili, sepse ai e merr i pari nga vetë Allahu subhanahu wa taala shpalljen. Dhe thuhet i pari që e merr e din se çfarë do të shpallë Allahu banorëve të tokës është Gjibrili alayhis salam. Andaj thot Muhamedi alayhis salatu wasalam, kur Allahu subhanahu wa taala vendosën që të shpallë diçka banorëve të tokës, i kaplon 7 katëqi, i kaplon një dridhje e fuqishme e madhe, dhe prej asaj dridhje të madhe a livanosen të gjithë melekët, të gjitha krijesat që ka jenë në brendine e 7 katëqive, po edhe Gjibrili. Dhe i pari që e çon kokën nga alivanosja, kush është tjetër përveç Gjibrilit alayhis salam. Dhe i pari nga livanosja e çon kokën Gjibrili alayhis salatu wassalam, e në atë moment Allahu subhanahu wa taala ja paratjet shpalljen që ai duhet t'ja drejtone banorëve tokës, po pikë së pari një shpirtit të ndershëm çka është në tokë, e ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e ai më pastaj të zgjeron atë në mënyrë ashtu siç e dina ne me etapa një nga një. Pra i pari që është i njohtuar se çfarë shpallën Allahu xhaleshanu është Gjibrili, a ne për këtë melek Gjibril ne ende thona ki me shpirt. Pse njeriu nuk ka informacione se çfarë post ka ki? Ki ka një post shumë të madh tek Allahu subhanahu wa taala, ka një vlerë shumë të madhe, ka një pozitë shumë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur e pranon Gjibrili alayhis salam shpalljen nga në Allahu xhaleshanu, ai është i pari që informohet se çfarë do të shpallë. Çfarë shpalli Allahu xhaleshanu për 23 vite banorëve të tokës? Ai shpalli ajetet të cilët janë të kapshme për ne. Nuk na shpalli neve ajetet të cilët janë kapshme për melekët tjerë. Dhe në të njëjtën kohë, sa herë që Gjibrili udhton prej një kati në katin tjetër duke zbritur poshtë ta shpallë Kur'anin, melekët e atij kati e pyesin Gjibrilin, o Gjibril, çfarë shpalli Allahu subhanahu wa taala? Çfarë na shpalli Allahu subhanahu wa taala? Të nderuar, strategjia e vetë Gjibrilit që ato ajete që i merr nga Allahu subhanahu wa taala nuk janë për melekët, nuk ju tregon të ative se kët ka shpall, falni namaz. Sepse ipni zeqat, melekët nuk kapin zeqat, shkonin haç, melekët nuk shkonin haç. Apo shumë ajete tjera cilët ne i kemi për ne, për njerëzimin, ai vetëm përgjigjesht e vetëm me një fjali. E ka thënë të vërtetën Allahu, ai është më i madhi dhe më i urti. Pse? Nga shkaku se ato nuk duhet din informacion për shpalljen që e shpallën Allahu xhaleshanu, sepse ki e ka në vete cilësinë e besnikërisë, e këtë cilësi, e këtë shpallje që e merr, ki e ka për detyrë ta çonte deri tek shpirti Muhamedit alayhis salatu wassalam, e jo ti tregon e tjerëve. Për tjerë
ka të tjerë, është pejgamberi dhe pejgamberët tjerë përpara, ato do ta bëjnë shpalljen. Ai ka pas vetëm këtë, të zbritë poshtë deri tek shpirti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtë ka bënë me një besnikëri shumë të madhe. Pse? Nga vetë fjalët, pra ka marrë një amanet. Ka marrë një amanet nga Allahu subhanahu wa taala dhe çon deri poshtë. Dhe pyesin melekët tjerë rreth e përqark se çfarë shpalli, dëshirojnë të dinë se çfarë shpalli, ai nuk ju tregoi se çfarë shpalli, por vetëm ju tha se e tha Allahu të vërtetën, ai është më i madhi dhe më i urti. Andaj shtimi i diturisë për Allahun dhe pyetja më ndodhe, kush ka më tepër dituri për Allahun fuqiplot? Padyshim përgjigja është e qartë, më nga kjo hadithi ne e kuptojmë se përgjigja është e qartë. Dituri më të madhe për Allahun asnjë krijesë tjetër nuk ka përveç Xhibrilit alayhis salam. Sepse ai i pari ka marr informacione, shpallje nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu si e njeh Xhibrilin nuk mundet krijesë tjetër ta njohë. Dhe kur njeriu apo krijesa në përgjithësi ka dituri të madhe ndaj Allahut, apo i shtohet dituria ndaj Allahut fuqiplot, në të njëjtën kohë ulemat thonë i shtohet edhe friga ndaj Allahut. Pse? E njeh fuqinë e atij dhe e din se çfarë mund të bënë ai. Allahu subhanahu wa taala bën, vetëm thot bëhu dhe ajo bëhet. E pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e vërteton me një hadith tjetër dhe thot për Xhibrilin, ai ka qenë i njohur shumë mirë, ka pas një uri shumë të mëdhaja për Allahun subhanahu wa taala dhe thot, natën kur shkom në Miraç të udhtojmë së bashku, kur e pash Xhibrilin, kështu e përshkruan pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam Xhibrilin, kur e pash thot Xhibrilin me një qosh, ishte sikur se një leck e përdorur. Një peshkir, kur marrim ta fshim abdesin dhe hullim dikundin qosh atje, sa ju përdor, çështu ishte edhe Xhibrili, edhe kur e pyeta se çfarë ndodh me ti, se ti kur je në tokë të shoh shumë bujarije, kur të shoh këtu në këtë formë, çfarë ndodhi me ti, i përgjigjet se shumë frigohem prej Allahut subhanahu wa taala. Pra, ne shohim se ende nuk i kemi të qartë çfarë është Xhibrili dhe kush është ai. Se ka hadithe tjera të cilat pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e përmendën formën e atij, e përmendën pozitën e atij të lartë tek Allahu subhanahu wa taala, por deri këtu ne kuptojmë se Xhibrili alayhi salatu wasalam është meleku i Allahut subhanahu wa taala prej më të ndershmive. Dhe këto grupi i jehudëve të cilët kërkuan të vinë ke pejgamberi dhe pyetën braktisë shoqërimin me Xhibrilin dhe merrem Mikailin, nëse merr Mikailin, ne do të bashkohemi me ti, do të ndjekim ti dhe do të him në fenë tonë. Nuk është e mundshme pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ta braktisë një melek që ka dituri dhe i friksohet më tepër Allahut subhanahu wa taala nga këtë krijesa tjera. Prandaj Allahu subhanahu wa taala tregon për pozitën më të lartë që ja dha vetë Xhibrilit alayhi salatu wasalam, i dha pozitë tjetër duke e ngarkuar me zbritjen e shpalljes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përveç kësaj që Xhibrili ka dituri të madhe ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe në njëjtën kohë ka edhe frikë ndaj atij, ai mori edhe pozitën tjetër ta marrë shpalljen dhe vetëm ai ta marrë këtë post për ta drejtuar tokës, banorëve tokës, ai është Muhamedi alayhis salam dhe ndjekësit e atij. Shikoni, Allahu subhanahu wa taala e ka lavdruar këtë melek, pasi që ja dha këtë post, e ka lavdruar këtë melek dy vende në Kur'an. Mirë po, çfarë lavdrimi i ka bërë? Në lavdrimin e parë Allahu subhanahu wa taala i thot dhi quwwatin inda dhil arshil makin. Allahu subhanahu wa taala këtë melek e vlerëson dhe e lavdron dhe thot, ai meleku Xhibril, ai posedon fuqi,
Atë fuqinë e kanë nga Zoti i Arshit. Pra, diçka tjetër, Gjibrili përveç se këtive diturisë dhe elementeve tjera që i ka, tjetrën e ka, posedon fuqi të madhe. Pse Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë fuqi të madhe Gjibrilit alayhi salatu wassalamit, i ka dhënë të nderuarit të mi, sepse ai duhet ta mbrone shpalljen të cilën i vjen prej nalt deri tek Muhamedi alayhi salatu wassalam. Duhet ta mbrone. Pra është emanet. Në qoftë se dikush të jep diçka emanet ta mbajsh, pa dyshim se ti duhet ta mbrojsh. Dhe ti do të kesh fuqi për ta mbrojtur. Ne të nderuarit e mi e kemi emanet fenë e Zotit fuqiplot. Por ne nuk kemi fuqi për ta mbrojtur. Ne kemi emanet familjen. Allahu na ka dhënë neve emanet familjen, por ne nuk kemi fuqi për ta mbrojtur. Djali, vajza nuk të pyesin çfarë të bëjmë. Me thonë, ti nuk ke fuqi kundër atyre që të mbajsh atë amanet ashtu siç ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. E në të njëjtën kohë Gjibrilit, Allahu xhaleshanu ja shpalli, i tha, ai ka fuqi për ta marrë. Pse fuqi? Pse i duhet të Gjibrilit fuqi? Po ai di çfarë ndodh. Ai din sa gjin dhe shejtan, djaj të ndryshëm vrapojnë mas Gjibrilit alayhis salam, çfarë bëjnë? Ta ndryshojnë pak shpalljen. T'ishte i dobët Gjibrili, pa fuqin që Allahu xhaleshanu ja ka dhënë atij, t'ishte i dobët derisa të vinte tek shpirti i ndershëm i Muhamedit alayhis salam, që ta shpallë atëherë do të psonte ndryshim me shpallja. Për atë Allahu fuqiplot i dha fuqi Gjibrilit alayhis salam, ta mbrone emanetin me fuqinë, sepse të gjithë të krijesat tjera që kanë kundërshtim me atë do kërkojnë që ta ndryshojnë. Pra ti duheshte fuqi Gjibrilit alayhis salam që ta mbrone shpalljen e Allahu subhanahu wa taala. Kjo është lavdrimi i parë. Dhe lavdrimin e dytë, Allahu subhanahu wa taala e bën për melekun Gjibril, melekun e madh, thotë Allahu xhaleshanu muta'in thumma amin. Ai është i respektuar, thumma amin, dhe është besnik atje. Ai është i respektuar në tokë dhe në qiell, dhe ku shkon ai është besnik. Pra ne edhe temën e kemi besnikëria e pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe Gjibrilit alayhis salam. Besnikërinë e Gjibrilit alayhis salam Allahu subhanahu wa taala e ka dhënë nëpërmjet Kuranit se e tregon fuqinë atij, e tregon besnikërinë atij. Pse besnikëria i duheshte Gjibrilit alayhis salatu wassalam, ulemat islam thonë i duheshte se sikur se tishte ai renacak Gjibrili vetë dështon të kishpalja diçka. Sikur se ai Gjibrili të ishte i dobët, do t'ja gjithshin shpalljen, apo do t'jepshin diçka shtesë. Dhe ai është emin, mutain themme emin, ai është i respektuar atje dhe është besnik. Besnikëria e Gjibrilit alayhis salam shifet në këtë rast se ai e ka pas shpalljen në dorë. Allahu ja dha atij dhe ja drejton pejgamberit. Atë rrugën që e ka bërë prej lart deri poshtë tek Muhamedi alayhis salam, ai ka pas mundësi të ndryshonte diçka në shpallje, por besnikërinë të cilën e ka ai, që lavdron Allahu subhanahu wa taala, nuk i lejohet që ai të bëne diçka ndonjë ndryshim tek emaneti cilën e merr nga ana Allahu pra shpalljen deri tek Muhamedi alayhis salam. Kjo ke njerëzit ton, ke njerëzit përgjithësi, është e zakonshme. Nëse dikush tep një letër apo një kuti, dhe të hanë shpirti që shka mrendë. Dhe bjesht fjesht, ondër dhe shofish se shka ka mrendë. Ata qelja mos e qeli. Si ti thom ati, kur t'ja qoj emanetin, nëse më thot pse ke qelë, si ti ma përgjigje, mra ka dora dhe u prejsh dhe u qenë, s'kam që ta bëj, e pash mrejnë nëse çfarë ka. Pra, njerëzimi nuk mundet të arine cilësitë e atyre të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka përshkruar me Kur'an. Njerëzimi nuk mund të arine besnikërinë e Gjibrilit alayhis salam. Ai e dinte çfarë ka shpallja, por ai
kishte mundësi diçka të bëne, por besnikëria e tij nuk e la që ai të ndryshonte diçka me shpallje dhe ja çonte pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shpalljen ashtu siç Allahu xhaleshanuhu e tregonte. Prandaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam në lidhje me ende jemi tek Xhibrili alayhi salatu wasalam që të njoftohemi parafrasisht me këtë melek shumë të madh. Dhe më të vinë koha ti thona ky melek nuk merr shpirt, po ky melek sjell shpallje. Dhe cilësitë e atij meleku të madh janë fuqia dhe ajo që është e theksuar është besnikëria të cilën Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë këtij meleku. Allahu subhanahu wa taala thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam këtë melek e bëni që të jetë edhe shoqëruesi vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkojmë gradualisht prej lart deri poshtë, me shpallje, me fuqi, me besnikëri dhe kështu me radhë, tani vjen dhe shoqëron. Kush e shoqëron? Xhibrili alayhis salam, besniku, tani do ta xhonë një shpirt që është besnik, ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ta shoqëron atë. E ka shoqëruar pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam Xhibrili në çdo raste. Dhe tregon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një herë merr një njeri prift i jehudëve. Dhe kur hini në prezencën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i tha selam o Muhammed. Theubani ishte aty një sahabi dhe e mor dhe e shtini pak këtë priftin dhe i tha, si mundesh t'i thuash selam o Muhammed e nuk i thue selam ja Rasulallah pejgamberi i Zotit? Tha ki prifti, unë e tha e thras me atë emër të cilën e kanë emërtuar familja, sepse ai nuk e njeh si pejgamberët. Dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në fund të hadithit, mes tjerash nga dale më pyetin ki prifti një pyetje të cilën nuk e disha. E ka pyet një pyetje prifti jehud Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me një pyetje ky pejgamber nuk e ka ditë. Po mirë parashtrohet pyetja, kush e informoi këtë pejgamber që ai të japë përgjigje? Tha vetëm pritsha të vine ai besniku Xhibrili të më afrohet dhe të më jape përgjigje për pyetjen e priftit jehud. Dhe tha padyshim se ai erdhi Xhibrili dhe më lajmëroi shpejt e shpejt për përgjigjen dhe ja tregova përgjigjen. Pra në këtë aspekt e shohim se shoqërues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është Xhibrili alaihi salatu wasalam. Po mirë, në prezentën e Xhibrilit alayhis salam do ta shohim tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë raste, pra besnikrin, sepse i afrohesh te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kur ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë i sëmur, kush e vizitoi atë? Përsëri Xhibrili. Dhe atëherë i tha kështu Xhibrili pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Bismillahi erqik min kulli sharrin yudhik, wallahi yashfik. Tha, në emër të Zotit ti lexoj ajetet e Kuranit shërues çka janë për njerëzit. Në emër të Zotit ti lexoj këto ajete ti dhe të të mbrojnë këto ajete ti nga çdo dëmtim i çdo kujt. Wallahi yashfik, e Allahu jep shërim. Medito vllau im, medito, mendo. Ki Xhibrili madh, me këtë fuqi të cilën ja dha Allahu, me besnikërinë të cilën ja dha, dhe shoqërimin që ja bën pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Ai çfarë tha? Tha wallahi yashfik, unë nuk mund të të shëroj. Ma i besueshmi i Allahut. Nuk tha nuk mund të shëroj përpos se vetëm Allahu shëron. Atëherë bie, kret bien mendimet poshtë se dalin njerëz të cilët dëshirojnë të shërojnë njerëzit dhe nuk e përmendin Allahu subhanahu wa taala. Me të vërtetë kjo është një shërim, që padyshim se nuk është shërim, kjo është një vetë mashtrim. Edhe besimtari musliman asnjëherë nuk duhet që shërim jep vetëm Allahu subhanahu wa taala,
kurse metodat shëruese janë tjera që mund t'i bëjnë mjekët edhe të tjerit, por vetë shërimi vjen nga Allahu subhanahu wa taala. Xhibrili nuk kishte fuqi ta shëronte Muhammedin alayhis salam dhe i tha wallahi yashfik, dhe vetëm Allahu shëron, askush tjetër. Pra, të nderuarit e mi, ne shohim këtë Xhibril me disa cilësi shumë të mëdha. Dhe i publikojmë këtë cilësi e tia shumë të mëdha, nga shkaku se me të vërtet ne duhet të dina se ky meleki Allahu subhanahu wa taala ka qenë besnik dhe ka qenë ai i cili ka shoqëruar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, por me të gjitha ata të cilët Allahu xhaleshanu e ka obliguar. Andaj radha tjetër, me thonë mendimi tjetër, pjesa tjetër është se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam këtë Xhibril, këtë melek të madh Xhibrilin alayhi salatu wasalam, ai ka pa në formën e vetë ashtu siç i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Thuhet se pejgamberi jon me Kur'an pra, thuhet se pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë melek të madh e ka parë 2 herë në jetën e vete në formën të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka krijuar pra në formën reale, kurse rastet tjera ka pas ndryshime ai. 2 herë. Hera e parë të cilën e ka parë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Kur'anin e Kamallar përshkruan walaqad ra'ahu, e ai pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa atë bil ufuqil mubin, qartë e pa në horizont. Kur ai ishte në horizont, pejgamberi ishte në kodër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa qartë e pa Xhibrilin dhe e përshkruan. Tha, ai Xhibrili tha, ishte i ulur në një karrike dhe qëndronte dhe kishte përfshirë perëndimin dhe lindjen. Dhe sa pata mundësi të shohafune, ai kishte 600 krah fluturues. Një krijesë të cilën pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e përshkruan vetëm në këtë formë dhe nuk na jep më informacione të tjera, por na tregon se madhësia e atij ka qenë shumë e madhe. E ka përfshirë lindjen dhe perëndimin, asgjë nuk ka lëviz më. Dhe kur e kanë analizuar këtë ajetin kuranor ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një sahabi do të shkonë te Hazreti Aisha, nëna e besimtarëve, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe do ta pyete: "O nëna e besimtarëve, me të vërtet pejgamberi Muhamedi alaihi salatu wasalam e ka pa Allahun pa perde?" Hazreti Aisha i përgjigjet: "Me këtë të cilën ti më parashtron mua, do të mbijen flokët, do të mbijen." Dhe ka thënë atë fjalën: "Çdo kush që deklaron se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka parë Allahun subhanahu wa taala pa perde, ai është prej gënjeshtarëve. Mos ju rrene dikush se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka parë Allahun subhanahu wa taala pa perde." Dhe në të njëjtën kohë e pyetën, thot: "O nëna e besimtarëve, po mirë, që ki ajeti kuranor walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, a nuk ka të bënë kjo me Allahun se e ka parë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala në horizont?" Thot: "Jo." Thot: "E para që e kompit, unë jam e kompit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cëllën e ke pa për këtë ajet kuranor, për cëllën bëhet fjalë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë se ai është Xhibrili el-Amin besniku." Dhe herën e ditë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka parë Xhibrilin kur udhtoi në Miraç nalt, e pa, thot, duke qëndruar, duke dalë prej shtëpisë Ummi Hanit, ai ishte në formën që e mirte zakonisht sikurse shoku i atij. Xhibrili pra ka marrë formën e një shoku të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur shkohëm, kur afrohem ke pjesa e 7 të qiellit, ai automatikisht e mor formën
e vetet që ashtu si ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala thot: وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. Dhe e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Sidratul Muntaha. Gjibrilin e pa. Muntaha është vendi më i pastërt, të cilën e ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Vend më të pastër se vendi Muntaha nuk ka. E ati kush u takuan? Ati u takuan shpirti dhe trupi. U taku shpirti është Gjibrili a.s. dhe trupi është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe dietarët thonë, në një vend ku përmendet emri Allahu subhanahu wa ta'ala, ai është vend i pastër. Në një vend ku bëhet falje, i bëhet namaz Allahu subhanahu wa ta'ala, pra xhami, janë vend të pastërta, kujdes kur hin mrenda, sa ajo është sinonimi i vendit të pastër Muntaha. Dhe në këto vende, nëse prezanton këto janë vende më të pastërta, aty ja kanë lejuar që dhe melekëve të prezantojnë. Dhe të kundërtën e kësaj, në vende të poshtruara, ku ka alkohol, ku ka bigjoz dhe ku ka punë të cilët quhen haram me fenë islame, aty vetë melekët nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala e kanë të ndaluar që të prezantojnë. Prandaj besimtarit musliman i bie që të kuptone se vend më të mirë mbi sipërfaqen e tokës janë xhamit. Ato duhet të mirëmbahen, të kujdesim për ato, dhe në to kur të hine njeriu, të hine me një devotshmëri, me një frikë, respekt, se besimtari është në mes shpresës dhe frikës për Allahun subhanahu wa ta'ala. Në to, o vlla, nëse prezanton në xhami, bisedë, jo, bë lutje, bë dua, përmende Allahun, madhroja Allahun, se në të ka ato janë vende të pastërta dhe sinonimi i tyre është vendi Muntaha ku ka prezantuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po mirë, ki melek i madh, ende jemi tek meleku Gjibril me besnikërinë e tij, ki ishte aq besnik ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kur pejgamberi ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju paraqit të zgjedhin prej dy sendeve, të zgjedhë të jetë mbret i njerëzve, apo të jetë rob dhe i dërguar i Allahu subhanahu wa ta'ala, të jetë pejgamberi i Allahu xhaleshanuhu, atëherë ishte Gjibrili aty prezent, tregon Muhamedi alayhi salatu wasalam, dhe ishte edhe një melek tjetër të mbykëqire se çfarë do ndodhe, cilën të përzgjedhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Gjibrili, besniku, me dorë i bën shenjë pejgamberit, zgjidha atë çka është më e ulta. Pra, më e ulta se mbreti është të jesh rob. Do të thonë, interesi i Gjibrilit ishte që t'i ndihmonte pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe besnikëria e tij ishte që t'i ndihmonte atij ta zgjedhë atë çka është më e ulta, ta zgjedhë rob, dhe pejgamberi Allahu subhanahu wa ta'ala e mos e zgjedhë të jetë mbret për njerëzit. Pra, nga kjo të nderuar, e shohim se Gjibrili me të vërtet posedon një besnikëri shumë të madhe. Dhe e hasi pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, ju afrua atij, e tani padyshim se Allahu subhanahu wa ta'ala është besnik, meleku është besnik, dhe tani duhet të zgjedhet pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është besnik. Të nderuar, besnik do të thote, apo besnikëria do të thote njerëzit të cilët i kje rreth e përqar të jenë të qetë me ti, të besojnë në fillim dhe të jenë të qetë, ashtu si që ka përshkruar pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, të jenë të qetë besimtarët tjerë dhe njerëzit tjerë nga besimtari, nga gjuha e tij. Ne kemi njerëz të cilët nuk mund të qëndrojsh një minutë më atë, sepse goja e tij vetëm shpreh fjalë të ndyta. Edhe në prezent me atë nuk i rahat. Andaj, në qoftë se thuhet të prezantojsh
të jesh me besnikun, do të jesh i qetë me atë, pra me besimtarin. Lumaj pa besimtar që e ka kujshi ftinje ka besimtarin. Sepse me të vërtet, do t'ja shofe të gjitha cilësit, po pikë së pari do t'ja shofe cilësin të quajtur besnikëri, se besimtari duhet të jetë besnik. Po ashtu thuhet të nderuar se Zoti fuqiplot, këtë cilësia ka dhënë Xhibrilit, këtë cilësia ka dhënë krijesave në përgjithësi ka dhënë. Ja dha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzve në përgjithësi. Por në Kur'anin famëlar ne do të hasim diçka tjetër. Ka shans dhe ka mundësi që me këtë cilësi të madhe të quhen edhe objekte apo krijesa tjera të cilat nuk kanë logjik, nuk mendojnë. Sa që një pronar që ka një kafsh, një qen ka dhe thot ki qeni është besnik ndaj meje. Nuk ka bërë gabim se këtë cilësi besnikërin të cilën e ka Xhibrili dhe pejgamberi nuk ka bërë gabim që në qoftë se i thuhet edhe sendeve të tjera me besnikëri, sepse vetë Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famëlar do të thotë kështu wal hadha al-baladil amin dhe pasha atë qytetin besnik të sigurt. Pra ka të bënë me qavën. Allahu subhanahu wa taala i ka përshkruajtur edhe për xhenetin se atje është vend i cili është i besueshëm. Pra e shohim se Allahu subhanahu wa taala këtë besnikëri ja ka dorëzuar apo e ka përdorur edhe për vende të tjera. Prandaj, njeriu si njeri, besnikëria e tij shifet pikë së pari, ai ja e mban emanetin e Allahut subhanahu wa taala. Nuk shikohet besnikëria e njeriut, qofse dikush i ka dhënë diçka dhe ai ta mbane emanet atë për një kohë dhe më pastaj t'ja dorëzone pronarit të vet atë. Kjo po quhet besnikëri, por në frymën islame besnikëri quhet sa një njeri është besnik me emanetin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ne me një automatikisht e përjetojmë atë të cilën e ka përjetuar Ademi alayhis salatu wassalam atëherë kur Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Kët emanet ne ja dhëm qiellrave, ne ja dhëm tokës, ne ja dhëm edhe kodrave, por ato nuk e pranuan. Pra vetë drejtimi i Allahu xhaleshanu këtyre vendeve, qive, tokës dhe kodrave, kjo shifet se mund të quhen edhe vende të besueshme, se Allahu xhaleshanu e dërzon, ka dëshiruar të dërzone emanetin, fjalën e tij kodrave, por se pranuan, e dërzoi qive, por se pranuan. E pranoi njeriu. Pra ki ka besnikëri më të madhe, pranoi Ademi alayhis salatu wassalam dhe kur i tha, me siguri e keni dëgjuar rastin e Ademit alayhis salatu wassalam, por Allahu subhanahu wa taala kur ja dha emanetin Ademit alayhis salatu wassalam, Ademi tha, o Zoti im, mirë, në qoftë se unë pranoj këtë emanet nga ti, atëherë çfarë do të ishte shpërblimi im për këtë? Çfarë do të përfitoj unë në qoftë se unë mbaj këtë emanet të cilën ti më jep? Allahu subhanahu wa taala i tha Ademit alayhis salatu wassalam, i tha në qoftë se ti e mban këtë emanetin, do të shpërblej për mbarjen e emanetit. Në qoftë se ti nuk e mban këtë emanet, do të dështosh. Dhe Ademi alayhis salatu wassalam, Zoti fuqiplot e futi në xhenet Ademin alayhis salatu wassalam. Dhe ka mendime të cilët thonë se ai qëndroi në xhenet, qëndroi sa është koha e namazit të drekës me 100. Qa që i duhesh dhe Ademit alayhis salam mrenda në xhenet, dhe që mrenda me një herë të manipulohet nga ato, dhe ai e thej emanetin e Allahu subhanahu wa taala, e hongu pemën e ndaluar, dhe Allahu subhanahu wa taala e nxorri prej xheneti, çfarë shkoi duhesh atij të dalë poshtë, dhe Ademi alayhis salatu wassalam e thej emanetin sa e pranoi. Pra i shohim ne se njeriu besnikëria e tij me të vërtet mund të jetë e fuqishme, por ndonjëherë mund të jetë e dobët, dhe në ato momente kur ai dëshiron këtë botë më tepër, besnikëria ndaj botës tjetër dobësohet, dhe kur dëshiron botën tjetër më tepër, i dobësohet dëshira apo besnikëria për këtë botë. Andaj Ademi alayhis salatu wassalam e thej obligimin e vet, emanetin
dhe prej Allahu subhanahu wa taala pranoi vetëm një fjali dhe i tha: "Fatalaqa Adama min Rabbihi kalimatin fataba alayhi." Ademi pranoi nga Allahu xhaleshanu një fjalë: "Nëse pendohesh, prapë do të shoj dhe do të bije deri tek i xhenetit, të cilën ishe për një kohë të shkurtuar dhe dole prej asaj." Nga kjo do të dale, të nderuar të pranishëm, se besimtarit musliman i duhet një cilësi besnikëri. Besnikëria i duhet padyshim, ajo i duhet në maksimum besnikëria ndaj emanetit të cilën Allahu subhanahu wa taala ja ka drejtuar njerëzimit pra ndaj fejes. Pikë së pari, nëse njeriu është besnik ndaj fejes së Allahu subhanahu wa taala, atëherë ai e ka kryer, apo mund të thonë se ka posedon besnikëri, dhe në qoftë se ai e ka thirrë këtë emanetin të cilën Allahu ja ka dhënë, dhe ai nuk ka konsiderohet se ai njeri nuk është besnik ndaj asaj që Allahu subhanahu wa taala ka shpallur. Prandaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ishte, nëse parashtrohet pyetja, më besnik krijes banorëve të tokës, a mundet të ketë tjetër përpos Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Përgjigjja është se jo. Ne padyshim besojmë se Muhamedi alayhi salatu wasalam është më besniku. Ati i besuan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i besuan edhe të vetit pra besimtarët, por edhe jo besimtarët ishin dhe quhishin këtë pejgamber el emin, besniku. Të hujt armikun kur ta biesh që ai të thotë lesa ai është besnik, kjo do të thotë se me të vërtet pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka poseduar një cilësi shumë të madhe të besnikërisë. Prandaj, nga gjithë kjo të cilën u tha, inshallah është kuptimi i asaj se besnikëria buron prej lart, meleku besnik, pejgamberi besnik, andaj unë dhe ti, nëse dëshirojmë të jemi bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të lypet të vlla besnikëria dhe të jesh i qartë natë. Në fund, unë ju falenderoj juve shumë për vëmendjen të cilën e patët dhe prezentën të cilën e kishin këtu, dhe po ashtu falenderoj edhe këshillin organizues të forumit të rinjve musliman, dhe me kaq përfundoj. Allah